centinaia di uomini costretti a stare tutti nello stesso pollaio, per usare le parole. Në kuadër të ditës Europës është shfaqur në shkodër dokumentari i Europës Manifesti Evento Tenos. Regjizori Salvatore Braca pranon se shfaqja e këtij dokumentari vjen në një periudhë delikate për Shqipërinë, ndërsa mesazhi është i qartë: më shumë drejtësi dhe paqe. Il documentario è racconta la storia dell'Europa. Dokumentari lançon mesazhe të drejtësisë, të paqes dhe të bashkëjetesës, dhe e cila është shumë aktuale për periudhën që vendi juaj po kalon. Dokumentari flet për idenë e krijimit të Europës, ngjarjet zhvillohen në një ishull ku ishin të burgosur opozitarët e sistemit në kohën e luftës antifashiste, dhe flet pikërisht për atë kohë. Për të shpëtuar luftës krijohet ideja e krijimit të një dite manifesti, që merr dhe emrin e Manifestit të Ventotenës, në emër të ishullit. Pra në thelb është ideja për krijimin e një Europe, dalë nga sistemi nacionalist, në krijimin e një Europe të re. Europa para Europës është frymzuar nga forca e brendshme e autorëve të Manifestit të Ventotenës, të aftë të gjenerojë një ide të madhe në një ishull të vogël të rrethuar nga deti dhe telat me gjëmba. Paraqitja e këtij dokumentari në qytetin e Shkodrës u mundësua nga Instituti Italian i Kulturës në bashkëpunim me Qendrën e Informimit të Bashkimit Evropian në Shkodër dhe Universitetin Luigi Guracucci.